Si që jemi së bashku, në orën 13 është mbledhja e grupit parlamentar dhe unë do t'ju pyes edhe për situatën e Partisë Demokratike, por fillimisht për 2-3 çështje të aktualitetit. Gjatë ditës djeshme Shtetet Bashkuara të Amerikës vendosën sanksione ndaj 7 zyrtarëve i zyrtarëve biznesmenëve në Ballkanin Perëndimor, mes tyre dy ishin nga Shqipëria, pra ish deputeti Qifra Kipi dhe biznesmeni Ylli Ndroqi. Nuk e di cili është komenti juaj dhe çfarë tregon kjo? Në fakt, unë sigurisht të përgëzoj një nisën tillë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe të them të drejtën është një standard që vlen të përgëzohet, i cili sot kemi personazhe me emra dhe mbi emra, të cilët sigurisht nëpërmjet hetimeve të themuara, kanë sot, janë sot përballë klientëve, përballë drejtësisë në një moment tjetër. Dhe ky është një standard që vlen të përgëzohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Por që sigurisht të gjithë shqiptarët, të gjithë qytetarët presin hapa të tjerë. Kemi pasur një komision hetimor të përkohshëm për inceneratorët, ku kemi shfalosur një sër dokumentesh, aferash korruptive, të cilat sigurisht i kemi çuar në spak. Dhe jam e bindur që besojmë me këto hapa, nëse do të kemi dhe emrat tjerë, të cilët janë përfshirë në këto afera, ky vend ka shpresë që do të pastrohen me njerëzit e korruptuar dhe do të ketë një nesër, një të ardhme, plot shpresë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. E kuptoj. Zonja Pampuri, me që përmendët spakun apo edhe drejtësinë e re, në Kongresin e Partisë Socialiste të shtunën, u anatemuar shumë ose u përmend shumë nga kryesocialisti Rama, kryeministri Rama, që spaku tetoj edhe personet e shpallur në ngrata nga SBA, por le të themi në lidhje me gjithë ata personazhe zyrtarë që kanë shkelur ligjin. Nuk e di si pat ato deklaratat kryeministrit Rama. Nuk e di presion ndaj spak dhe sipas jush si po vepron spak? Jeni le të themi e kënaqur ose është brenda pritshmërive tuaja si qytetar dhe si politikane? Në fakt unë kam komentuar dhe ridiku deklaratat e Ramës në atë kongres, dhe në fakt nuk është e drejta dhe nuk është etike e para, por e lëmë etikën nga një Ramë, por nuk është e drejta e një kryeministri që të ja urdhër spakut se kujt t'i drejtohet apo kujt mos t'i drejtohet. Spaku është një organ totalisht i pavarur, është një organ më i lartë drejtësisë totalisht i pavarur, për që unë mendoj që është e drejta e tyre të marrin hapat e duhur në kohën e duhur për çdo të cilin ata mendojnë që është i përfshirë në korrupsion. Kështu që besoj që deklarata e Ylli Ramës besoj që ishte kam bërë dhe një status në cilin kam reaguar dhe kam thënë që ndjesi frike, pasigurie dhe gjitha bashkë këto bën që një kryeministër thotë ta marrë për dorë ta çojë spak. Nuk qohë për ministri përdojnë spaku, është spaku e që shkoni merë, sepse dyshon ka e para ka dokumenta të rëndësishëm, tek të cilat do të hetojnë, dhe nuk ka raporta që për ministri. E para, dhe dyta, të gjithë ta personajë, në që nëse jemi këtu të kryeministri, të gjithë ta personajë të cilat kryeministri mendon që do të shkojnë në spak, apo mendon që të është do të qojë veta, për unë që për artikulon dhe të gjithë ta personajë që sot hetohen nga spaku, nga pjesa e majorancës të në, ose janë brënda, janë burë, janë personajët cilët kanë bashkëpunuar me Tiranë, kanë qënë bashkëpunëtorët nuk ngushme me Tiranë, dhe Tirana nuk mund të thot me ka shtjeshtësi që unë distancohen nga çdo gjë që ata kanë bërë. Është kryeministri i një vendi, është shefi i tyre, dhe ti më dinu që një qeveria ata nuk mund bëjnë asgjë, pa djenë në ti, asgjë nuk bëjt, pas taj tregon pa aftësi ti dhe aji mendoj për këtë, përsa e përket këtë regjera dhe nuk e që një pa aftë për të kontroluar gjithë qeverin që ka pafër dhe ka sot. Kështu që, jetë sa deklarata që dhe një parë përre të regojnë dhe frikë për atë të qëfarë pretë në të ardhëmën. Sëpse nuk është normali që një majorancë të dalin ka që shumë persona të hetohen, të hetohen nga spaku, të dalin në ngrata, të jenë burë, shumë rëndë, është jetë zakonisht rëndë. Diçka që mori shumë vëmendje dhe reagim javën e kaluar ishte Këshillimi Kombëtar, por mbi gjitha një prej pyetjeve që në fakt diçka më shumë se 500.000 shqiptarë ishin përgjigjur pozitivisht, lejimi i kanabisit mjekësor. Pro apo kundër dhe edhe në profesionin tuaj çfarë do të thoshte kjo në fakt për një shoqëri si kjo e jona? Shiko, për
sa i përket përdorimit kanabisit mjekësor, sigurisht ka disa drekt, ose më sakt, ka në mjekësi sigurisht ka patur ka pacient ka nevoja për ta përdorur. Dhe e ka përdorur kanë por problemi në Shqipëri është tjetër gjë. Jemi përballë një realiteti tjetër. Neve kemi denoncuar për 9 vite me radhë mbjelljen e kanabis nga Veriu i Jug. Dhe ne nuk jemi të aftë që ta kontrollojmë mbjelljen e tij dhe ta kontrollojmë se si ky kanabis do të përdoret. Kështu që profesionalisht po distancohen, po përgjigjen politikisht. Neve aktualisht nuk jemi të aftë që ta kontrollojmë, sepse ose më saktë kjo qeveri nuk është e aftë ta kontrollojë këtë që po propozon. Dhe nuk e di për çfarë po e propozon, por ka dështuar të kontrollojë kanabisin, sepse në 8 vite për çfarë tek e fundit kemi një ish ministër në burg sot. Tani për çfarë propozon diçka të tillë kur dështojnë në kontrollin e mbjelljes kanabisit nga Veriu i Jug. Kështu që janë totalisht skeptike sa i përket kësaj gjëje. Sa i përket anës mjekësore, kemi mjek, kemi ekspert, cilët sigurisht do të përgjigjen. Ka një pjesë që janë kundër, ka një pjesë që janë pro, kanë argumentet e tyre, por unë po flas politikisht. Dhe politikisht kjo është situata. Sa i përket situatës në cilën jemi, kemi 8 vjet që nuk e mbajtim në kontroll kanabisin dhe nuk mundemi që sot të jemi përballë një fakti të tillë ku ti dështohet në 8 vjet dhe kërkon ta bësh fakt dështimin tënd. Kjo nuk për mua është nonsens. Zonja Vampuri, pas pak në orën 13 është mbledhje e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mirë po, njëkohësisht dhe le të themi në disa qytete apo bashki, po zhvillohen paralelisht zgjedhjet për kryetar degët të Partisë Demokratike, më shumë nga Komisioni i Rithemelimit. Nga Partia Demokratike zyrtare të vijnë të qenë kështu edhe është kundërshtuar ky proces. Ju si mendoni, është një proces legjitim dhe çon kjo në bashkimin e Partisë Demokratike? Nuk doja të ndaja legjitim ose jo legjitim. Në fakt, ne dhe u për 7 muaj që kemi një situatë normale brenda partisë, brenda familje son. Një situatë cila në ka degraduar shpesherë, ka degraduar në ofendime, në sharing, në rrjetet sociale, në media, drejt për drejt, e tjera në ratë, cilat nuk janë hiç të hishme për një familje politike dhe për një familje politike funksionon të thuajse si një familje. Por, sigurisht që pam një gjë që ishte shumë e rëndësishme, zgjedhjet e 6 marsit. Në zgjedhjet e 6 marsit u përfshim në këtë proces në cilin e dinim shumë mirë që nuk do të kishim një rezultat pozitiv. Pavarësisht se u tumbetua nga njëra palë fitova, unë fitoj tjetra, zgjedhjet kanë një parim. O fiton, o humb. Ne humbëm, nuk fituam. Nuk ka të dytë të tretë, sepse të dytë të tretë jemi në kampionat olimpik, kulora olimpike, kampionat sportiv, këtu ishim zgjedhje. Pra ne humbëm. Dhe arsye humbjes ishte një fakt i vetëm. Mungesa ose më sakt fakti që nuk ishim të bashkuar. Partia Demokratike nuk do ketë gjithnjë vështirësi në fitore nëse nuk ka bashkim. Bashkimi demokrat është thelbësor dhe shumë e rëndësishëm. Atëherë si bëhet ky bashkimi demokrat? Ne në kryetherës kur propozuam një hap pas të Zotit Basha dhe një hap pas të Zotit Berisha, propozuam dhe një hap tjetër që ishte formimi dy grupeve negociatore, të cilët do diskutonin nga të dyja palët, do diskutonin se si do të organizoheshin më tej, se çfarë hapash do ndërmerreshin më tej. Gjë që nuk u bë. Dhe nisi një proces në mënyrë të përshpejtuar, proces zgjedor në degët në të gjitha qarqet. Tani, ky proces nuk mund të quhet proces bashkimi në momentin kur është totalisht i njëanshëm, pra nuk ka gjithë përfshirje. Në momentin që nuk ka gjithë përfshirje, nuk mund të kemi bashkim. Dhe ne diskutimin duhet ta fillojmë nga lart, nga diskutimi me grupin parlamentar, me kryesin, të gjithë bashkë të diskutojmë se si do të vijojë ky proces, të ndërpritet si proces dhe të rinisë një proces ku të ketë gjithë përfshirje, të thirrë të gjithë anëtarët, të verifikohen të gjithë anëtarët, të shikohen të gjithë anëtarët, të ketë garë, të ketë votë të lirë dhe të zgjidhen kryetarët e degëve të cilët janë përbashkues, janë të bashkimit. Kjo është procesi real i bashkimit, jo ky që po ndodh sot. Dhe kjo është ajo që ne kemi kërkuar dhe i shërbem demokratëve së pari, por i shërbem edhe qytetarëve që të ketë një bashkim, të ketë një opozit fort, të ketë një opozit bashkuar dhe nesër të ketë një mundësi që kjo qeveri të mos fitojë, që kjo mazhorancë të jetë humbëse, se kjo mazhorancë nuk mund të jetë humbëse me një opozit të përçarë. Kjo mazhorancë është humbëse
me një akuzit të bashkuar dhe të konsoliduar, dhe që kjo të ndodhë, Ja do të kuptoj. ndiqet pahava që sa më përmenda. Pak a shumë do të thotë që në një farë mënyrë me këtë gjykim duhet të anulohet edhe kuvendi 30 prillit. Pa diskutim që, shiko, ani nuk mund të ketë dhimbësi të kësaj, pavarësisht se unë kam dëgjuar shpesh të artikulohet që janë përfshirë të gjithë, jo, nuk janë përfshirë të gjithë. Në shumë dek të cilat janë zhvilluar zgjedhjet, nuk janë emëruar shumë anëtarë, nuk janë emëruar një pjesë e strukturave. Pra, janë distancuar, njerëzit qëndrojnë, anëtarët qëndrojnë të distancuar, në njëra anë apo në tjetra, disa qëndrojnë të heshtur, disa të distancuar, pjesa tjetër ka marrë pjesë dhe thotë po bëjmë zgjedhje. Kjo nuk është proces. Procesi është ku marrin pjesë të gjithë dhe sigurisht është vota, pastaj në mes votohet ai i cili merr më shumë vota. Pra vota e lirë E kuptoj. në procesin zgjedhor. Por kur ka gjithë përfshirje, kur procesi është i ançëm, unë kam dëgjuar të artikulohet që janë të gjithë, por nuk janë të gjithë. Dhe unë mendoj që stopimi i gjithë këtij procesi, nisja e diskutimeve mes nesh atë lart, sepse nuk mund të ndodhë ndryshimi në bazë. Ata në bazë nuk mund ta bëjnë këtë ndryshim, sepse dhe nuk mund të bëjnë këto negociata. Negociata mund i bëjmë ne në bazë duke diskutuar, duke stopuar këtë proces dhe duke rinisur një proces të hishëm për demokratët e që i shëndet bashkimin. Unë jam e bindur që të gjithë demokratët e duan bashkimin dhe bashkimi real është ky që sapo unë përmenda. Ka ndodhur shumë gjëra në 7 muaj, jemi lënduar të gjithë pa përjashtim të lëmë pas krave gjithçka që ndodhi për hir të këtij vendi, për hir të demokratëve dhe të shqiptarëve në tërësi, sepse nuk janë vetëm demokratët që kanë sigurisht nevojë për ndryshim, por janë dhe shqiptarët cilët duan që ky vend të bëhet dhe duan që të kenë shpresë të jetojnë në këtë vend. Është qartë. Edhe dy çështje. Po, ju kuptoj shumë qartë në le të themi në analizën apo qëndrimin tuaj. Dy çështje kam. Zoti Berisha nuk po bën hap pas. Besoj do të jetë në mbledhjen e grupit sepse ka qenë herën e kaluar. Si e gjykoni? Duhet ose le të themi mbeteni e qëndrimit nëse keni pasur një tillë të artikuluar publikisht që Zoti Berisha duhet të tërhiqet nga gara kryetare të Partisë Demokratike? Ali, unë jam njëra nga ato deputete që erdhi që u përfshin politik në vitin 2017. Dhe isha sërish në listën e deputetëve në vitin 2021. Dhe sigurisht kam patur një marrëdhënie të mirësi me doktor Berishën ashtu dhe me zotin Basha. Dhe unë sigurisht kam mbajtur qëndrimin tim dhe kam qenë sigurisht kam mbajtur qëndrimin deri në fund, kam mbështetur si kryetar të Partisë Demokratike sepse kam qenë brenda Partisë Demokratike dhe kam thënë unë jam Partinë Demokratike dhe kushdo që të jetë kryetari do të jetë këtu. Por problemi është që ka edhe një gjë tjetër. Unë, për kusht faktit që jam Partinë Demokratike, jam rritur në një frym tjetër. Jam rritur dhe jam edukuar në një frym që alarmi i rrimas strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të rëndësishme për politikën tonë, janë shumë të rëndësishme për realitetin në cilën ndodhet politika jonë, ose më saktë gjatë gjithë sa periudhës 30 vjeçare, ka qenë pranë nesh, edhe më parë sigurisht as diskutohet, ka qenë pranë nesh, ka qenë mbështetja jonë, dhe unë sigurisht jam në linjën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çdo hap të cilin do ndërmarr nga një moment e më tej. Jo kuptoj. Edhe e fundit, zoti Basha pas dorëheqjes ka bërë disa takime edhe në bazë. Nuk e di si e vlerësoni këtë nuk po them iniciativ, po këtë proces apo këtë rrugtim zotit Basha pas edhe dorëheqjes thotë që unë do të vijoj të punoj për bashkimin e Partisë Demokratike dhe ka zgjedhur këtë mënyrë deri më tani. Dhe në fakt e tregoi, sepse e tregoi që nuk ishte aty për karrierën e vet, pa situatën në cilën ndodhej Partia Demokratike në këto muaj, pa që sigurisht ishte një alternativë e cila ndoshta do t'i bënte mirë Partisë Demokratike dhe bëri një hap pas. Pra nuk mendoj as për veten, as për karrierën e tij, bëri një hap pas. Por zoti Basha ka 9 vite që është në prymet e asaj partie dhe ka patur sigurisht mbështetësit e tij, bashkëpunëtorët e tij, në të gjitha qarqet. Dhe sigurisht është detyrimi i tij që të bëjë takime me të gjithë këta aktorë të rëndësishëm të Partisë Demokratike që janë në të gjitha qarqet. Dhe sigurisht kjo është dhe një mision i rëndësishëm për të mbajtur Partinë të Bashkuar, për të qenë me ata. Besoj që nëse do të ndodhte kundërta, nëse do të bënte një hapas, do të rriqet dhe nuk do të shkonte të takonte, ajo pastaj do të ishte jo e hiqshme. Por kjo që po bën është hap i dur në momentin e dur dhe sigurisht është gjë me gjitha pastaj është deputeti i Partisë Demokratike dhe është normale që të bëjë një gjë të tillë.
E qartë. Zoja Bamburi, faleminderit, kënaqësi që biseduam së bashku. Ande shumë kënaqësi edhe për mua. Faleminderit ju. Faleminderit, ditën e mbarë gjithashtu.